Një aksident i rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në aksin rrugor Lezhë-Laç, në vendin e quajtur Treshit. Dy automjete janë përplasur kokë më kokë me njëra-tjetren dhe përpasoj, katër persona kanë mbetur të lënduar, dy prej të cilëve më rëndë. Në njoftimin e policisë bëhet me dije se specialistët e qarkullimit rrugor, në lidhje me këtë aksident rrugor, arrestuan në flagrant shtetasin me inicialet KB 36 vjeç, banues në Lezhë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtim mjeti në mënyrë të parregullt. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 22 të mbrëmjes së të premtes, ku ky shtetas, duke drejtuar automjetin e tij në rrugën interurbane dytësore Milot-Lezhë, konkretisht në vendin e quajtur Kryqezimi i Treshit, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e mjetit dhe është përfshirë në aksident me një mjet tjetër. Përpasoj është lënduar vetë shtetasi me inicialet KB. Drejtuesi i mjetit tjetër shtetasi me inicialet AS 36 vjeç banues në Tiranë, si dhe pasagerët në mjetin e shtetasit AS, konkretisht shtetasit me iniciale KM 20 vjeçe banuese në Lezhë, ET 19 vjeçe banues në Vlorë dhe një fëmijë i mitur 2 vjeç, të cilët ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Materialet proceduriale u referuan në prokurorinë rrethi gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme.